Shoqata anamorave, transportit publik dhe udhëtarve në Gjilan po vazhdojnë ankesat e tyre kundër taksive ilegale që po veprojnë në Gjilan. Kryetari i shoqatës, Recep Seidiu, ka paraqitur probleme të shumta që bizneset e transportit publik ballafaqohen në përditshmëri. Ai po ashtu ka theksuar edhe disa probleme që kanë me Ministrinë e Transportit, ku thot se në stacionin autobuseve është edhe pjesa ku mbahen testet për paten shofer të kamioneve, që sipas tij kjo gjë është ndaluar me ligj, sepse kamionet me dy rimorkjo nuk lejohen të hyjnë në qytet e përkundër kësaj, ata hyjnë në stacion të autobuseve për të mbajtur testin për paten shofer. Seidiu gjithashtu ka thënë se si shqetësuese për ta mbeten taksit ilegale që në forma të ndryshme pengojnë transportin publik, autobuset, kështu duke i u marr udhëtarët. Kemi problemet moja, kemi shumë taksi ilegal, në mund që operojnë, rrezikojnë qytetarin, nuk kemi vend ku më ndalë mi marr udhëtarët, mi zbrit udhëtarët. Njështu kemë probleme në stacion autobusve, e keni po dhe maheret, dhe nuk i blëtë së kush stacion autobusve, të jo që nuk mod pasërtia, bora, që so karon nuk është pasru stacioni. Seidiu ndër të tjera shka theksuar se kanë drejtuar kërkesat ndryshme në institucionet komunale. Kemi bo kërkesat ndryshme, nivel komunal, nivel qëndror, të kretari komunës, dhe të në kohën vetëm premtime, kurse pun dhe vepra nuk ka. Kemi orë me një situatë shumë pakëndshme. E për këtë çështje ka folur edhe drejtori shërbimeve publike Naser Korça dhe ai i inspeksionit Nevzat Drushiti, të cilët kanë pohuar se kanë pranuar kërkesën nga shoqata Anamorava dhe se janë duke punuar në zgjidhje të problemit. Po ashtu për këtë problem ka folur edhe kryetari komunës Lutfi Haziri, i cili ishte takuar me antarët e shoqatës. Ai ka thënë se kërkesat e tyre janë të arsyeshme dhe këto probleme, siç janë taksit dhe vendaljet ilegale, si dhe probleme tjera në lidhje me transportin, jam para 20 vitesh e këndej, mirë po komuna nuk do të toleroj që problemet të tila të zgjasin deri në pafundësi. Takimi i radhës do të jetë me gjërë, ku do të morim pjesë inspekcioni, shërbimet publike, policia shtetit dhe akter tjerë që duhet me qenë pjesë e zgjidhjes e këtyre kërkesave, këtyre problemeve, në mënyrë që vërtet me vendosë ranë edhe rregullën në komunën tonë definitivisht. Nuk mund të toleroj që taksit ilegal nga komunat tjera të operojnë në Gjilan, nuk mund të toleroj as taksit ilegal mbrana komunës që operojnë në dom të operatorëve që paguajnë taksa, sepse këta janë gjithë ata që paguajnë taksa, kanë obligime ndaj ligjit dhe ndaj neve. Kështu që një koordinim më i mirë i policisë, i komunës, inspeksionit dhe shërbimeve tona publike do të çonte në vendosjen e një rande. Në anën tjetër, operatorët do të obligohen me respektu orarin e sakt edhe me respektu ligjin në zbatim për drejtën në komunikacion. Haziri njëkohësisht ka apeluar tek të gjithë qytetarët që të mos udhtojnë me taksi ilegale, në të kundërtën do të detyrohen të zbresin kudo që ndalohen nga policia e Kosovës. Unë apeloj qytetarët edhe sot, derisa nuk u zgjidh këtë çështje, që të mos hypin nëpër taksi ilegal, të mos hypin nëpër operator ilegal, qofshin ata minibusa, autobusa, ose çfarë do lloj transporti, sepse në momentin që policia e identifikon kanë me zbrit. Ku do që janë rrugë, kanë me zbrit. Ne do të shtojmë kontrolat në rrugë, dhe policia, në momentin që identifikohen, qytetarët mund të apsojnë për shkak që është ilegal. Ndryshe, shoqata Anamorava, e cila përbëhet nga 30 antarë të transportit publik, duke përfshirë komunën e Gjilanit, Vitiz dhe Kamenicës, është themeluar për afërsisht para 3 muajve, me arsyetimin mbi mbrojtjen e transportuesve të Anamoravës.